Spaku mund të bëj çdo gjë, po problemi është çfarë roli ka Spaku dhe a është kjo një drejtësi që ne kërkojmë të jetë në Shqipëri. Duket që deri tani nuk e justifikon këtë, jo se përpiqet që të godasim me urdhër politik të dy liderat të opozitës, se ky është një projekt i Ramës i cili nuk e ka fshehur, e ka thënë në çdo konferencë partie, në kongres, para zgjedhjeve 2021-shë, që piksionimet e tij nuk ishte as për t'i dhënë një program investimesh popullit, as të rriste pensionet, as i nxirrte 45% të popullsisë së vendit nga uria dhe skamja, të gjitha këto, por kishte që duhet eliminuar si Sali Berisha, ashtu edhe Ilir Meta. Dhe fatkeqësisht ne shikojmë që kemi një drejtësi të politizuar, një drejtësi të vetme gjë që nuk bie dakord me zotin Manjani, nuk është për çështjen e parlamentit, është për një korrupsion të thellë, të ashpër, një korrupsion që nuk gjendet në asnjë demokraci të botës. Është, domethënë, figurat e Shqipërisë janë ato figurat që nga zyra e Edi Ramës dalin çantat e mëdha me qindra mira euro që paguhen edhe deri në Washington. Dhe ky është kulmi i korrupsionit. Dua të them, çështje të tilla të stisura, të rikthyera nga 15 vjet më përpara, mirë, po ka krijuar tension kjo ngjarje tek ju? Fare, sepse ne dim që kjo është një drejtësi politike. Dhe drejtësia, o kjo drejtësi do t'i bëj një shërbim popullit atë që ka marrë përsi për të luftoj korrupsionin, ose në qovë se bën ekulibrin sa erë majta sa shtu edhe djathë, kjo është shumë e gabuar. Pse? Se këtu po qelë Shqipëria nga këta që kanë pushtetin. Dhe të miren me çështje inexistente vetëm për të goditur liderat, për të mbajtur opozitën, kjo është e pa lejushme dhe së fundi,